Përshëndetje. Qështë e? O, mirë dita, o, mirë dita. Zemra, lëmbot, djoli jemë. Ja, këni pas pa sa nam, nam, pasha zëti madh, pas një këfe drua, këm pas që jovdit. Ma shumë, s'këm pas, një këfe drua dua gëllë. Me mes një, vëlloj, 50 euro, 60 euro, e që muë, plokët për nga bërë një uva, një mjeku në ljarë, shetire në ljarë, pa dive në ljarë. Ti a mëjtë au gjatha. Qera, qera. E zemra, lëmbot, mëra, la. Zëtë të rujtë, jora, me lukë do kote të hongëshe. Përshëndetje dashur shikues të zarfi i mërgjimtarit, jemi këtoj në fshatin Laush të komunës e Podeves, këna orë me vizitu një qift të cilët jetojnë të vetëm. Po ja opim derin, po ja të gjyna halët qka i kanë, edhe po indimujna me diqka. Hajde, leo. Përshëndetje. O, mirë dita, o, dajave. Zemra, lëmbot, djoli jemë. A, jemi mirë? Që mirë që shiti. Që mirë shiti. Që është përkallen? Mirë, mirë. Ku e ki burin? O, Allah, i dorë mi mor dejla, o, që. Dejla, që? Po. A, po? A, i një mirë? Mirë, mirë. Që është përkallen? Po, i nam, nam, valoj. Dole mi vizitu pak. A, një hollan, pali minirit, shumë. Me kam O, lua i kam 3 djelë dhe 3 shika, 2 djelë i kam Prishtina, dhe ta me kushtet liga, me sëllet liga. A i djelë i dy që të fija ka posë që të... A, së të vjetërëna? Pej virusit, smut. A po? Pa. A po vinë një vizitune? Va, lua i ka pak se me grune ka te për smut djelë i dit. A i vagli, a vaj që ja ka thuj dyrë e kom gruja, a i ka morë me të shkollët e pyrst. Kërri dyrit. Sa vjetë i ki? Unë 67 vjetë. 67. Me 18 në priliku më bërësat. Ane, egzat. Ti familjen vetëra, shqyqyrë. Mirë, që është vëzotë, mirë. Qysh për jetani me plakon? Po më në mja dollë? Po valoj, ka pak, ome. Ka pak, krejtë senet. Qysh kalut për Bajrama? Po i nam, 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 nam. A, kena e kosh me o qëllë dirë? Pasha zëti, pas një hëgjë u koni dëmnisë që të. A po? Ves një hëgjë u Ti a mëjtë au gjatha, e zemra, lëmbot, mëra, la, zëtë të rujtë, jora, me lukë do kote të hongëshe. Amen, amen. Hajde o dhejmë. A për vizitëm këtë nërë, oj, Luke. Mirë dita. Që shemaj? Që shemaj? Tomon. Që zemra, lëmbot. Që a ki këto? Mëtër të burrit. Mëtër të burrit? Që shemaj? Baba, namë, në thamë. Që shemaj përkallan? Një par dyrë. A ka kërë me najtë paka? Po, mi vizituat pak. A, në mirë pas e bo. Zemë e bobra. Qështë e me shëndet? Kërqysh. Se që aki? Nuk përshë apesim. Së përshë? Po. Zotë të rujtë. Zemë e bo. A po vjena e në kush me janë qëllë dirë? Përshë zëtë i hollë e me rronë në herë, se gjithë kush me halamit të dvete. Me të loshtë të dvete, me livën e dvete. A po dhjudhën e? Apo kene i dore me hongër me pi? O, ka pak valoj hongër me, ka pak. Sociala, që po mërni? Paj valoj, ka pak që të. A për nëzi? Me mes nëzi, valoj 50 euro, 60 euro, e që muë, plokët për nga bërë një uva, një mjeku në ljarë, shetire në ljarë, pa dive në ljarë. Me u smu, s'kokës nga vjeme në mërë. Që është kalu ndime, a këni posë të sa, këni posë? Paj nam, nam, pasha zëti... Zëti madhë, pas një këfe drua, këm pas që jovdit. Ma shumë, shkëm pas, një këfe drua dua gëllë. Zëti një muftë. Qështë të hodhe më valohë. Te më shëndet, qështë e më shëndet? Pa i namë loj, pe i shly, pe zgjokët, pe i noza, gujtë. A një me komunë për dreve, së ta? Pa, komunë. Cëllë ka të nështë? Laush. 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 A vinë këtë komunës nëherë? Valoj, rol vinë. Rol nëherë se jëtë i bata me të loshtët vitë e hollë e me se në dvita. Po, po. Rol nëherë se zvinë. A, në zotë e një muftë. Hollë e me qire gujtë. Qa gjash vjetë. A, po në qëllë që të lejtën? Mara Allah po që gjithë mërë. Amen. O, mara Allah po që gjithë mërë. Këne 300 euro këne dhe. Zemra lëmë, boftë ty. Mësë kam t'jollë të jamë. Falim në jetë. Po që gjithë mërë në jora. Gërbeti ja u ka që. Falim në jetë, po që gjithë mërë. Edhe harë që këna ble. O, zemra lëmë, boftë. A pa bini mërë. Luke, hajde të më qofë në jetë. Qështë e ki jamë? I kam
78. 78. A, në që shi e me shëndet, veqë së përshë, kështu, a i me shëndet mirë? Ja, la jam edhe pe gjoku e pe i zemër. A po hënë ti, ka zë i kamemonit pak, që shi e keni gjendë në mena? Po, valohi. E one përshkaj pja frej u shime se mena. Ale, me u zërë, mara Allah shpirti të gëzu. Amen. Uf, mara Allah jëm gëzu, a hejsta. Hënë kamemonit, ka zë i pak, që shi e keni mena. Hajde, Hajde, hajde. Kush ka mujtë hollë e me mi ka fru qështë të... Kush ka mujtë? Kush ka mujtë? Burë sovjetiko? 76. Ashtë i vërë dalo? Kush hollë e me shtogë, i meren me që kjo veshë ka në snijën, i meren me të rëhet. Me ljoqe, me sene, me krejt, me tana. Qështë hollë? A e këshyrëm dhu ma tjera? Ani hollë e me... Televizion ok, ne, o? Jo, ty besem që kje pres për shëtët e ova jam me veç e ku mor e kum qit as televizor, as macin kjomes, mu ka sës macin e bëjeri u sës. Raketa mu ka sës që të rëngu me në zinis të bepor ma ka në rejtës. Bunori ujës po ma hola e me pak. Një qës metre për ma verës. A dolem dhu ma tjene qyre? Ani hola e me, hajt. Hajde Ljolja, më patë, bia jenë të u. A këqyrën? Hajde Ljolja, me bia jenë të u. Hajde Ljolja, me këqyrën, që? Pishe dhe vetë. Për dhe... Qishtë Ljolja? Hajde Ljolja, me këninë. Pishe dhe vetë, që Ljolja, me? Qëre, ishe dhe vetë senet, që, qështë. Uj, rryma kene? O, rryma e gjithë, krejt senet mi ka stës. Krejt, një me një mi ka stës rryma. A për kene fëtët për ishtë një të rëtore? Valohi, fëtët balkov, lo, kuzhina, krejt më ka hi në gjokët. Dhe shëm dhek për i gjokët. Kuzhina kohë vlogë shumë hollem, tepër. Se se kohë nga këta, nuk kohë i zilim hitë, qitë kohë. Që, pishë dhe të kam që më të kohë. A këqy me vanin? Ani hollemir. Që hollemir? Që dhe vanja këtu? Që? Me kohë të apë duhet mi mush, ujtë. Pishë dhe vetë vanjen. Që këtë dretarë nuk pëshelet, a? Jo, la më pëshelet se o më vakë së pëshelet. E dimri, për kene fëtët? Qështë, la për du të milion. Dimri dhe la i të zëjë e fëtët, fëtët. Më pëshës për më bërë dhejë, më stafë të. Hajde, ola, hajde! Stëni. Hajde, përshëtë, hajde! Hajde me mua, ja. Qa e se tashtë? Po të gjithë një në zëtë të lakë vërë qëtë. Hada, po në përcjellë dhe që atje? Hada, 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 shumë fangë dhejë. Hada, ty bëse ka me logojnë. A? Pasha allohë. E allohë me shumë qefë, po shumë i në logë. E, e këna me shku atë të tjera familje, sa shumë. Faliminirët nuk zëfështë. E, zëtë të trujty. Salam i ba më burë të gjenë. Faliminirët edhe Allohaj! Që lukja? Që lukja? Hade, a ba halal? Ditën e mirë. Hade, kalemi. Bane halal. Halal gjithë. Zëti u shërplip. Amen, adhjuve, hade.
Haj, ditën e mirë, kalivëshë mirë. O ditën e mirë, e bana Allah, e falimneri, e pas gjithmin edhe ata që në kanë nërua, në kanë sajdiste, fonda bë kredve, kredve i bë shpallonja. Zotë i rritë, kalan e mirë. Qështë mërë poqë. Amen. Uaj, Loke. Uaj, Loke. Qështë e mëj? Një qështë jetë. Qa më banë? Të lajë qështë, jetë e orë, jetë e dhonë. Afu? Qysh po kalemi, mirë qëti, mirë qëtë, mirë qëni jo. Këtë orë pak të, qysh i bjenë me të posty? Për vlogë. Reja, qysh i bjenë? Good lot. Për ne jam me vëgjë, jam më të remë një shqit. Amen, zotë i trujtë. Këta kunot, shodha dhe ju e ru zëti e zëmë për rria. Amen, amen. Zënë e jorune. Me shumë cefë kësha najtë. Në dukotit hongëshin. Amen, amen. Te atë atyre krej qajnë. Gjenë bo se bëtë për një orë këtë. Amen, në sholla s'kina më ju harru. Ju bëtë. A kina një mërë telefonit? Pa. A e dhe më përmenësh? Valohi, ja. Jo. A nëse, në sholla jo gjojna në atëne. Ja gjojna një mërë telefonit. E ta shpinë së Sara. Ha? Sara. Ja, shpinë Sara e kormo. Ja, ja, vija petëne. Qe peshe dhe veska të më thonë. Zotë i rujtë. Rujtë. Kale në sonë hodinë. Kale në sonë hodinë. Kale në sonë hodinë.